أشهد أن محمد رسول الله. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Falenderojmë Allahun Xhelashanun, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin me profetin ton dashur Muhammedin alayhi salatu wassalam, me familjen e tij, me shokët e tij dhe me të gjithë besimtarët edhe besimtarët deri në ditën e fundit. Ebu Hurajra radiallahu anhu një ditë del në treg, del në bazar, edhe i shikoi njerëzit që siç ishin të zhytë, domethënë, me ato punë të veta. Dikush duke shit, dikush duke ble, dikush duke u interesu, dikush duke bë pazar. Normal, sikur dalësh këtë tregu ke me dresja dhe çovësh gjithë njerëzit me ditë që ka pazar, se si janë të angazhuar me biznesin edhe me tregtinë vet. Siç i shef njerëzit ashtu që ishin, domethënë, të zhyt në muhabetet e dynjas, normal edhe ajo është halal. Atëherë e burire i thërët njerëzve në diku aty në tregë dhe i thot, o njerëz, thot, dëgjoni, thot, o ju që jeni duke bë pazare këtu në tregë, dhe më thamë, këtu në pazare. I thot, o nuk e di, thot, se si mund të qëndroni juve akoma këtu, thot, duke bërë pazar, duke u marë, thot, me mallin e dynjas, ndërkohë, thot, që tek xhamia e profetit alayhi salatu wassalam, po shpërndahet trashëgimia e të dërguarit Allahut. Nuk e di se si juve akoma rini duke po pazar për gjonat e dynjas, ndërkohë që në këtë moment thot tek xhamia e profetit alayhi salatu wassalam është duke u shpërndar trashëgimia e profetit alayhi salatu wassalam. Imagjinoni të gjithë, domethënë, një talon mallin, një talon tregtin, që të gjithë shpejtuan për të shkuar ku shkonte i pari te xhamia dhe fusin kokën gjithë tek dera ose tek hyrja e xhamisë më pas. Se çaj ishte trashëgimia e profetit alayhi salatu wassalam që po ndodhte. Kur futen në xhami shohin një mexhlis atje duke mësuar Kur'an, ka thënë Allahu xhaleshanuhu. Një mexhlis atje duke mësuar fe, duke mësuar namaz, duke mësuar çështjet e fes, ka thënë profeti alayhi salatu wassalam. Një mexhlis tjetër duke bëu dhikr e kështu me radhë, duke përmend Allahun. S'kishte që duke u shpërnda. Atëherë shkojnë këthejnë të burere dhe i thonë, o e burere thonë, në thej që është duke u shpërnda të rashgjimia e profetit alayhi salatu wassalam dhe ne nuk pam gjo. I thotë e burere, po qa gjetët juve, thotë në gjami? I thotë, gjetëm kallë Allahu, po kallë Resulu sallallahu alayhi salam. Gjetëm gjami, ka thënë Allahu, ka thënë profetit, pra hadith edhe Kur'an. I thot për Zotin, thot, ajo që keni gjetë juve, thot, është trashëgimia e Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Libri i Allahut edhe suneti i profetit alayhi salatu wassalam. Dhe ai i cili merr prej tyre, thot, dijeni se ka marr një pasuri shumë të madhe. Po ju them, vëllezër, edhe motra muslimane, po ju them, më qelloj që ishim me disa vëllezër musliman që ja ka bëu Allahu xhaleshanu marr çështjet e tregtisë dhe çështjet e biznesit. Dikush prej tyre mundet se nuk ja ka mbollë llogarinë dhe nuk ja ka marr pasurinë, po mundet lëviz edhe me miliona euro. Për Zotin u kanë mush syt me lot kur po më thotë dikush se ishin disa veta. Thot vallahi, thot, pasha Allahun kemi qenë edhe para Islamit, kemi punu, po punem edhe në Islam. Po mod sistemume se në e ka po kohën Allahu Gjeleshanu të ashtë që jemi në mëslimon, gjdo gjo me sisteme dhe a i namazi që falim, për Zotin, a i shumë në e sistemo kohën, se fillot e dita, mërot e dita, neve kemi qenë dymë, lejer që në ka thoni qëtësi shumë të madhe feja, por pasuria më e madhe, që është pra feja Allahu Gjeleshanu, në ka sistemu edhe kohën, më dha jetën, kemi nda gjonat, kemi dhonë prioritetet, nuk humim kohën me gjona koti, me budalliqe, të shpenzu për gjona ignorance, shumë e rau, pra. Prandaj, në momentin që njerëzit e harrojnë Allahun Xhaleshanu, mos tepemi, qoftë se ti e përmend Allahun Xhaleshanu, në atë moment, ka më shumë vlerë. Si thot profeti sallallahu alaihi wasallam, thot ai i cili thot hyn në treg, edhe thot duan e tregut që duhet ta mësoj çdo musliman edhe muslimane,
A i thot ka 1 milion sevape. Pse? Sepse aty është veni ku diskutohen çështjet e dynjas, aty është veni ku harrohet Allahu, aty është veni ku betohet tjetri rreshëm me të shit mallin, domethënë me të shit mallin, ta shet mallin, vetëm ta shesit fitoj, nuk ka problem edhe për Zotin zë ka herë. Aty është veni ku bëhen mashtrimet, ku bëhen edhe pisje, siç ka edhe njerëz janë shumë të ndershëm, edhe janë tregtar që Zoti ja ka bëu marr, domethënë edhe nuk kanë pas nevojë me rrejtë me mashtru, po Allahu xhaleshanu më ka bëu marr. Ajo që desha të them, që të hymë neve në temën tonë të shkurtër sot me lena Allahu xhaleshanu, kush është? Që neve këtu që jemi duke nejtë sot, për i gjo nuk bëhemi pishman, se jemi duke marrë nga trashëgimia e Muhammed Mustafa s.a.s. Dhe sot me lena Allahu xhaleshanu, pikërisht kemi një hadith, i cili është i vogël, kuptimin e ka shumë të madh, thot profeti a.s. tek imam Bukhariu, nga Enes ibn Maliku, La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Nuk beson dikush për jush derisa doi për vllain e tij atë që don për vetveten e tij. Enes ibn Maliku që është transmetuesi i hadithit është një nga sahabët që kanë transmetuar më së tepërmi hadithe, një nga 6 sahabët që më së tepërmi kanë transmetuar hadithe. Enes ibn Maliku Kur ka ardhë profeti Alehi Salatu Sëram Medine, ka qeni vogël. E nëna vetë e ka marrë për dore, edhe e ka qute e ki tërku me Allahu të veshin me robat bukra, e pastroj, e parfumosi, edhe i shkoj të tërku me Allahu të dhe i thavoj tërkuar, ja Allahu, ky është birë im, dhe të ri, të të shërbej i ty, për qatë kesh nevoj. Imagina që anone mirë, edhe që anone zgjut, edhe që anone menqur, e kështë kuptu që kjo i tërgumi Allahut, kush rrimra pa këtit në rohet? Kush rrimra pa këtit në grehet? E keni pa juve njërës të mdhejsat që i ka në rohet Allahut Gjeleshanu, gjithë mënohen me i nejtë mrapa, pëse se e funit fare të më thonë qoftë edhe qoftë se nuk përfiton nga dynjaja dhe përfitosh. Kjo nënë e madhe dhe kjo nënë e meqër e kështë kuptu që po të rish, po të avej fëmijën, mas një njeriu të menqër, mas një njeriu të devoqër, mas një njeriu Bujar, mas njëriu të malë, si që ishte Muhammed Mustafa Alehi Salatu Selam, nuk ishte ku të shkote, ishte investimi më i mirë që mund të bote për fëmijën e saj. Atëhere, thot e Enes ibn Maliku, vallahi, thot, i kam shërby profetit Alehi Salatu Selam, kushe disë sa vjetë, shumë vjetë, mbi 10 vjetë. Kam shërby profetit Alehi Salatu Selam, thot, e nuk ma i mbën, thot, i herë, që të më këtë thonë profetit Alehi Salatu Selam, për i diçka që se kam bote, pse se bone këtë? Ose për diçka që kam bërë. Pse e bën kështu kët? Pse e bën? Pra shikoj sa i butë dhe sa i mirë ka qenë dërgumi i Allahut. Thot vallahi, thot nuk ka për dora më ndafsh, më të butë se sa dora e profetit Alayhi Salatu Wassalam. Edhe nuk kam mirë dhe parfum, edhe aromë më të mirë thot se sa era e dërgumit Sallallahu Alayhi Wassalam, derisa një ditë aq shumë ju afrua dhe ja fitoi zemrën profetit Alayhi Salatu Wassalam, siç edhe ky zemër e kishte vënë dispozicion të dërgumit Allahut. Sa që profeti Alayhi Salatu Wassalam lutet për Enes ibn Malikun edhe thot, o Zot, jepi bereqet Enesit në ymrin e tij dhe në pasurinë e tij, pra në jetën e tij dhe pasurinë e tij. Dhe Enes ibn Maliku ka jetu me bereqetin edhe me pranimin e duas së profetit Alayhi Salatu Wassalam. Jeta e tij ka shku rreth 100 vjeç ose i ka kalu. E ka pas për e fmive a i shumë sa që nuk i matë e mene dhe emrat, a i shumë fmive pa të dhënë Allahu Gjeleshanu, sa që ka pas dhe më thonë edhe për e fmive që i ka, si me thonë, i ka përcjell edhe vetë për botën tjetër, a i që gjatë ka jetu. E ndërsa për pasurin, ka pas kopshet mëdhaja, dhe irsa edhe në basëve, të Irakut ka pas kopsh, ka pas pasuri Enes ibn Maliku. Siç tregohet që mos qëndrojmë shumë tek Enes ibn Maliku. Siç tregohet, ka marrë një kopsh Enes ibn Maliku i cili ishte i thatë, ishte thatësin. Edhe njerëzit janë çudit mas i parkohet, kur shifshin se si ky kopsh i cili ishte i thatë, ishte thatësin, pra jep të prodhim dy herë në vit. Nuk je sot në kohën e teknologjisë dhe nuk je sot në kohën e serave, edhe sistemit vaditjes, edhe implantave, e gjitha. Je në kohën 1430 vjetë për para, dy herë në vit, jep të prodhim kopshit ti, ndryshën nga gjithë kopshet e tjera. Qa kishtë e nëtë? E shofin e Enes ibn Malikun, kur e mori kopshtin e ti pra këtë bachen, e shofin futet në bachen Allahu Ekber, të falë dy rekatë.
ç'është kjo punë? E pyesin ç'a ishte duke bë? Thot vallahi, thot po i falem Allahut, thot edhe po i bëj istighfar, po i kërkoj falje Allahut xhaleshan, unë që të vishiu, thot. Po srashiu, po zvoni dorë fuqia Allahut këtu, thot, ky kopsh është i marrur. Edhe shumë i vendos, edhe imagjino sa këmbgulës në dua edhe në lutje, saqë sa ka marrur namazin, një të afluret, një të fillu shiu. Ky ishte Enes ibn Maliku që transmeton hadithin e profetit alayhis salatu wassalam. I thon, po ç'ne me istighfar? Po thot, se Allahu xhaleshan u thot Kur'an, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Unë i thash popullit tim, pra thot në gjuhën e Nuhut alayhis salam, thot me gojën e Nuhut alayhis salam, Allahu xhaleshan u Kur'an, thot i ka thon Nuhu popullit tim, i thash atyre o Zot që të kërkojnë falje, të bëjnë istighfar. Jursi lisë ma alejku midrara, sepse Allah u gjeleshanu po të bën juve istikfar, e para do t'ju lëshoj shiun prej qeli, uj është jetë për bimët, është jetë për kafshat, është jetë për njerëzit, për të gjithë. Vë jumë ditë kumbje mualin, vë benina, vë jeqë alle kumë gjennatin, vë jeqë alle kumë gjennatin, vë jeqë alle kumë enhara, ma alle kumë, la të rëgjuna lillahi vë kara. Atëherë e thotë, përveç që në shëshiu një jep jetën edhe gjallënin, Allahu Gjeleshanu një shtonë juve pasurin, ju jep edhe fmi me anti istikfarit, gjitha këto sekrete dhe gjithë të bukuri ka istikfarit, me kërku falë një shpesh Allahu Gjeleshanu o Zotë në falë. Enes ibn Maliku, që ishte një person nga shkolla e Muhammed Mustafa Salih Salatu Sram, i kishte kuptu këto sekrete nga Kurani, pra nga libri Allahu, nga i dërgumi Allahu, pra, i kishte mësu. Çfarë thot hadithi që dalin këtë tema jonë? Nuk beson as kush ose dikush për jush, deri sa të doj për vllajin e tij atë që do për veten e tij. Fjala nuk beson dikush për jush ka dy kuptime. Ose është pjesore, pra nuk e ka besimin plot, ose është absolute, pra që nuk beson as kush për jush është jashtë feje fare. Thonë dietarët e islamit, qofse ky term përdoret në një tekst fetar, pra hadith qoftë ajo se Kur'an, atëherë, nëse është, shikohet, nëse është tek farzët, tek çështjet obligative të fesë kur dresat, ai i cili nuk vepron me atë që këshillohet pas këtij termi, është jashtë feje. Ndërsa nëse është tek çështjet marrëdhënie ndërnjerëzore, tek edukata, tek morale, tek disiplina, atëherë e ka kuptimin që njeriu nuk e ka kurrë besimin e plotë, derisa, si në rastin tonë, të dojë për vllajin e tij, atë që don për vetveten e tij. Ajo që kuptohet prej këtij hadithi gjithashtu është edhe e kundërta. Nëse ti urren për vetveten tënde diçka të keqe, duhet që ta urresh edhe për vllajin tënd. Neve nuk gëzohemi kur një vllaj musliman pson një disfat. Nuk gëzohemi kur një vllaj musliman i ndodh një sprov. Nuk gëzohemi kur një vllaj musliman i ndodh bëhet pjesë një fitne ose një trazir ose pjesë e një turbullire. Nuk gëzohemi kur një vllaj musliman nuk i ecën biznesin. Nuk gëzohemi kur një vllaj musliman i ka rënë besimin. Nuk gëzohemi neve në asnjë rast kur e shohim muslimani nuk është mirë. Pse? Sepse i soi si për veten tonë. Siç nuk duhet dëshirojë për veten tonë një gjë të tillë, nuk duhet ta dëshirojmë as për atë që neve i themi vllaj musliman. Është vëlla musliman, po është mëkatar. E dim që është mëkatar, sepse edhe ti ke gjunofet e tuja, edhe unë kam gjunofet e mia që po flas, edhe po bëj prapë si hoxh ose po flas si hoxh përpara jush. Gjithsecili ka gabimet edhe gjunofet. O vëlla im, si kemi thënë neve, Allahu xhaleshanu e ka vendosur vëllazërinë në Islam, e ka vendosur vëllazërinë siç është edhe vëllazëria prej gjakut që ta ka bëu Allahu e ke vëlla prej gjakut, ashtu ta ka vendosur e ka vulosur i madhi Zot duke kalon që ta zgjedhësh ti. Është musliman, është vllai jot, e vendosi Allahu, mbaroi kjo punë. Ka i herë neve na qello, kur ke i vlla për gjaku, mund të jetë njëri që është haram siç e themi ne. Është njëri pra që nuk bëh hajër, është njëri që ka probleme, ka faje të mëdha, ka gabime të mëdha. Si thon fuvarku, nuk kam çfarë të bëj, kam vlla. Do ta pranoj se është vllai im, është gjaku im. Po me vëllezër musliman, e ke vllain tat, do ta pranosh, është vllai jot, sado gabime qofshin. Neve nuk e dum për gabimin që ka vllai musliman, por se në tërsi muslimani duhet ta dojë muslimanin me lejen e Allahut xhaleshanu. Imam Ahmedi rahimahullah, që ta mbyllim fjalën tonë me lejen e Allahut xhaleshanu, thot: "Wallahi, thot, do të dëshiroja. Do të dëshiroja, thot, sikur shpirtin edhe jetën ta jepsha për imamin e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam." Kush janë këto?
muslimanët janë ummeti Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Do të dëshiroja jetën time, shpirtin tim ta jap për muslimanët, s'ka problem, unë tretëm. Unë thot, shuhet, nuk ka problem, vetëm për muslimanët. E Allahu xhaleshanuhu i përmendje ansarët, të sahabë të mëdhej që e pritën profetin alaihi salatu wasalam në Medinë, i hapën dyrën, i falën nga pasuria e tyre, gjithçka, çaj ishte e tyre u bë edhe e profetit edhe muhaxhirëve që erdhën nga Mekë nga besimtarët vëllezërit e tyre. Wa yu'thiruna ala anfusihim wa law kana bihim khasasa. Dhe ato i japin përparësi vëllezërve tyre ndaj vetveteve tyre edhe nëse janë ngushtë. O vëllezër, neve themi e ka përmend Allahu xhaleshanu në Kur'an. Duket se s'po e kuptojmë çfarë do të thonë me përmend Allahu xhaleshanu në Kur'an. A kuptoni bëna njoni nga këto njerëzit, nga këto njerëzit që nuk rrit dot i ditë pa dalë në tualet, që janë pa vlerë dhe janë të marrur, nga këto njerëzit që masën nuk e njohin Allahun, nga këto njerëzit që po ti leshi çik vetëm, bova ti ka përborxhme për mbys gjithë dynjonë me vjedhje, me grabite, me bomb, bëj libër edhe kur të përmend emrin dikush me i libër tu, shive, ka dalë emri thotë ke libri filonit. Edhe është mburje, përmeni Filoni, ka përmen Filonin librin e ti, se ka qenë autor i modë, e kush ka qenë i më këtë qenë i moral. Ndërsa neve po themi librin e Allahu, ti përmeni Allahu, Xhaleshanu këto njerëz, i ngeli emri ke Allahu, edhe ke libri Allahu, ke fjallë Allahu, ka argju Allahu, Xhaleshanu fjallë, edhe ajete nga libri ti për qimë, për ensarët për këtë njerëz të dhe i pse. Ja, do të tregojmë pse neve. Si që tregohet, shumë qarë. Në kohën e profetit alayhi salatu wassalam, ky është një rast për rastet kanë qenë panumët. Ka pas dikush ka dashur me bujt, dhe profeti alayhi salatu wassalam i thotë, "Kush e merr për mysafir këtë vllajin ton? Kush e merr me bujt, me prit si mysafir shtëpinë e tij?" Dhe del dikush, edhe thotë, "Hajde thotë o vllai jon, familjen time." E merr në familjen e vet. Vlla musliman nuk e njihte, ishte yabanxhi, ishte i ujë. Nuk e njifte, vla musliman, tha profetit sallallahu se më është vajon, është vajon. Po neve këtu shofim, se besimi nuk ka qenë vetëm ke burat, nuk ka qenë edhe ke gratë, e qam familje, e qam mirë kuptimi, edhe qam besimtarë, është të mira. Direk, këy është dhaifu Resulillah, është mysafiri të dërgumit Allahu, duhet të në rëbë, duhet të respektojnë. Abati, abati në i fjalë për i grusës, për i bashortës, abati në i ankes për i sajtë që e sove, nuk ishim gati. Më falni. Edhe çudia kush ishte, ishte se nuk kishin ushqim në shtëpi. Zemrën e kishin të madhe. Pasurinë e kishin të vogël ose hiç fare, po zemrën e kishin të madhe. Atëherë çfarë bën? Kan bëjë vepër që është mahnit Allahu xhaleshanu më prej veprës tyre. Laqad ajiba Allahu min sami'ikum al-layla. Kur gdhije nesër mja profeti alayhi salatu wassalam i kishte ardhur vahi me shpejtësi. Shpallë e Allahu t'i kisha arë në shpejtësi edhe i thotë që keni bërë mërën thotë se është mahnit Allahu prej veprës tuj dy njërës thjesht nuk i njifte kush njërës i gjithë besimtarët nuk ishin bëjë vepër që edhe veti madhi zote kisha pëlqyë kisha pranua ishte mahnit me bujarin e dyre me vlazrim, me dashurim për muslimanin që bëjmë ta? I vejnë fëmijët në gjumë se s'kishin ushqim. I thotë nusës, nusë thotë vejnë fëmijët në gjumë, thotë se s'kena, me i dhonë fëmijëve ushqim, nuk në ngellën e vë ushqim për dhajfu Resulillah, për miku në profetit alayhi salatu wassalam. Atëherë i vejnë fëmijët në gjumë, deri sa fëmijët fëmijët. Fillojnë gatujnë për ushqimi ishte i pakët. Fillojnë ulin edhe flakën e qirimve ose të lambave që kishin, deri sa të uqin me mikun të avëlin edhe zotë të shpiz boshin si kur hashin, bënin si kur hanin, ndërsa miku hatë deri sa ungop miku, këta s'ka problem, kishin fletë me barku në bosh, po zemër në kishin plotë, se kishin respektu mikun ose mysafirin e profetit Allahu. Ishte në fund fare, ishte vllai i tyre. E Allahu xhaleshanu jep bekimin nga si për qejtë. Nga si për shtatë qeve jetë bekimin, edhe ngejnë hadithi për këto njerës të madhë, për këto njerës të mëdhej, edhe shkruhen librin a malë që nëshanu. A ka në njoni prej nesh mundësi me e bo këtë vallaj, gjithë kemi mundësi me e bo. Po është qështje zemrë, pra? është zemrë? është zemrë? A e bo do të zemrë? Neve sot, a ka rinë në jërë puna me lorë fëmijë tonë pa bukë që me majtë vlajë muslimanë? Kari dhe aty, nuk po thot njëri o vlajim lef mijët edhe lej paguk edhe musën edhe gjithë. Të pakën, respektojë muslimanit, mëse përçmo muslimanit,
Kush është haku i muslimanit ndaj muslimanit që ta mbyllim fjalën tonë? Haku i muslimanit ndaj muslimanit nuk po e them unë, po e ka thënë profeti alayhi salatu selam, janë gjashtë gjëra. E para thot profeti alayhi salatu selam në hadithin muttafaqun alayhi tek Imam Buhariu dhe Muslimi, thotë është: nëse ai të ftonë ty ose të thërret ty, atëherë përgjigjë ftesës. Nëse ai të ftonë diku ose të thërret diku, përgjigjë ftesës. Përveç nëse ke arsye ose nëse të ka thirrë dikush përpara, atëherë thërritit dikush. Thërritit edhe dikush tjetër që është më i pasur, ti ke dhënë fjalën këtij të parit ose ke interes me atë tjetër. Vllajim, ki kujdes, nuk mund ta prishësh ftesën e të parit, sepse ai tjetri është më me pozitë ose ka më shumë lek, ose ai tjetri që t'ka thërrit ty ke interes me të, ose sa i të pëlqen më shumë edhe ti e pëlqen më shumë. Absolutisht, nëse ti ke dhënë fjalën të parit, atëherë përgjigjë ftesës, nëse nuk ke arsye mos më u përgjigj. E dyta, nëse të shtin muslimani edhe e falenderon Allahun, thotë elhamdulillah, atëherë muslimanët e tjerë do t'i thonë yerhamukallah, të mëshiroft Allahu. E nëse nuk thot elhamdulillah, duhet të mësoj vllajim, kur të shtin duhet të thonë elhamdulillah, është traditë profetike, është sunneti profetit alayhi salatu wassalam. E nëse ai thot elhamdulillah, neve themi yerhamukallah, Allahu të mëshiroft. Nëse nuk thot, edhe nëse e din pra, edhe nuk thot elhamdulillah, atëherë nuk e ke përbërë mi thon yerhamukallah. E treta, nëse të kërkon këshill, jepi këshill. Mundet thot ka rrallë besimi, mundet thot kam një hap një problem, duhet këshillohen. Atëherë mos nguro me e dhonë këshillën dhe t'ja japësh me sinqeritet dhe me bakë dhe pastërti. Sikur t'jetë për vetë vetën tënde, jepi një orientim, edhe jepi një mendje, edhe jepi një udhëzim me dashamirësie dhe me shpirt të madh, pra që Zoti t'ja bëjë varë aty ku mendon ti se është më e mira për te, për dynjan e ti edhe për ahiretin e ti, me gjithë shpirt edhe me gjithë zemër. Mos nguro që t'ja japësh muslimanit. Gjithashtu, nëse smuret, atëherë ti morën vesh se smur, atëherë mirë është që t'ja bësh një vizitë. Aq më tepër kur e ke njëri të afërt, sepse ka shumë musliman që neve për shkakun nuk i njohim ose nuk i kemi të afërt. Mund të jenë në Kinë, mund të jenë në Itali, mund të jenë në Smur këtë moment. Po themi për ato që ti njeh dhe i ke njerëz për të afërt që falen me ty ose që janë me ty, nëse ai smuret, atëherë vizitoje. E nëse vdes besimtari, e ke hak, e ke edhe ke detyrim, qofse nuk ke arsye që ti ndjekësh ose ti pasosh xhenazën atij derisa të varroset. Dhe fundin, nëse ti e takon muslimanin, jepi ati selam. Është haku edhe është drejta e muslimanit ndaj muslimanit që të shpërndahet selami. Vëllezër i nderuar, me kaq që mbyllim për sot, e lutem Allahun xhaleshanu nga ato që themi ta bëj dobi, dhe e lutem Allahun xhelle xhelaluhu që neve këto minuta dhe këto momente që rrim bashkë duke përkujtuar hadithet e profetit alayhi salatu wassalam, na i qyë për veprat mira, e të na bëjnë dobi në ditën që neve do të kemi shumë nevojë për veprat e mira, ditën që do dalim përpara Allahut. Zoti ju nderoj, edhe Zoti ju shpërblet. Sallallahu ala sayidina Muhammad.